Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! derit! Mjeku je përdhër, mos i konsumoni fiqt nëse vuani nga këto probleme. Fiqt janë të pasur me shumë vitamina duke përfshirë këtu vitaminën B e cila kontribon në përqëndrim më të mjërë të stimulimit të kujtesës. Fishtë të thatë janë një zgjidhje e shkëllqyër gjatë arë dhe gjithashtu gjatë motit të vtohtë, sepse mund të sigurojnë në trupi tua energjit të nevojshme. Edhe një apenges e tyre është të sa janë mjeftë të lartë në kalori. Grënja e fiqve të thatë është gjithashtu e mirë për shëndetin e kockave, pas janë një aleat mjeftë i mirë në ruajtin e dëndësis normale të kockave tuaja. Për shkak të përmbajtjes së lartë të kalciumit, ato mund të jenë edhe një zvendësues shumë i mirë i qumshtit dhe i produkteve të qumshtit por për një arsye nuk mund të konsumohen. Personat me diabet duhet të jenë shumë të kujdesshëm në konsumimin e fiqëve të thatë sepse përmbajnë shumë sheqer. Në të njëjtën arsye njerëzit që kanë edhe një dietë që duan të humbasin peshë, nuk duhet të teprojnë me konsumimin e fikut. Gjatë përgatitjes së fiqëve të thatë pjesa më e madhe lagështisë së del prej tyre, që gështoritet edhe për qëndrimin e glukozës. Frunda dhe thata kanë shumë kalori ndaj mund të dëmtojnë personat që vuajnë nga diabeti. Edhe me diabetin e tipit një, ushqimet me kalori janë të ndaluara për të mos përmëndur diabetin e tipit 2. Frutat e thata nuk përmbajnë në substanca që uli nivelin e sheqerit. Një fik ka 37 kalori dhe siguron 2.5% të marje së rekomanduar ditore të kaliumit, 2% të magnezit, 1% të hekurit dhe kalcium, Fiqtë gjithashtu ofrojnë në 125 kalori për 6 kokrafik dhe sasi të lartë të magnezit 8%, kaliumit 7%, kalciumit 6% dhe hekurit 6%, dhe kështu nuk duhet të të prohe në këto raste. Por fiku është të frudi parajsës i cili ripërtërim të rim, forcon dhe ruan shëndetin, sidomos të personat që nuk kanë në probleme për konsumimit të tyre. Një pimë që e për shumë ndërsa i nevojitet vetëm pak, vetëm toka e varfër dhe në një piku i konsiderohet ushqimi një orë me veti shëruese për organizmin tuaj. Përmbajtja e lartë e magnezit. Magnezi është një nga elementet bazë që mbronë sistemin tonë nervor nga stresi. Aje është shumë i rëndësishëm për kockat imunitetin dhe shëndetin e trurit e provuar për shëndetin dhe vitalitetin, shëron edhe shumë së mundje, dhe në mënyrë të konsiderueshme nga daleson procesin e plakjes. Fiqë e thate përmbajnë në trejër më shumë magnez se sa ta të freskët. Fiku është i pasur me kalium, kalcium, hekur, fosfor, bakër, vitaminën B6, C dhe beta-karotet përmbajtja shumë e ullët e ndyrnave dhe përmbajtja e lartë e fibrave në cilën do fruto ose perime tjetër, është një arsue përse fiku duhet jetë më i mirë dhe më i konsumuar në djetën të uajtë përgjithshme. Pektina është një fibrë e treqme e cila ullë kolesterolin në gjak, ndërsa tripofani ndihmonë në prodhimin e qarkullimit të gjaku dhe pa gjumësis. Përqindja e lartë e sheqernave natyror të fikut do të siguroj që trupi juaj të punoj më shpejt, dhe të parandaloj dhe klasifikoj më mirë informacionet si pas health line. Sigurisht të duhet të kene kujdes gjatë ngrënjes e fiqve dhe thatë, të cilët përmbajnë në dyerë më shumë sheqerë se sa ta të freskët. Fiqë e thatë janë një burimi shkëllqyër i shumë shqyësme dhe gjithashtu një vakë praktik dhe i vlefshëm për atletët reaktiv dhe profesionistët, dërsa kombinimi me produktet të arave duhet të shërbej si një meze ideale. Qaj i fikut shërone dhe problemet të mëlqisë, fytit, organeve të frimëmarje, zgurve të tëmthi dhe të fshikzës. Përmbajnë edhe sterole bimore për të cilat është të dëshmuar se kanë efektet të dobishme në nivelin e kolesteroli në gjatë. Sterole bimore, silano steroli dhe sigma steroli të cilat përmbajnë në fiqë, lidhen me molekulat e kolesteroli në zorë dhe kështu pengojnë në absorbimin e ti. Studimet të shumë kanë zbuluar komponime më efektive të mundshma disë mundje, Me të cilat fiku është i pasur, komponentet e testuar në studime shkencore kanë të reguar rezultate premtuese si domos, kur bëhet fjalla për problemet të prostatës dhe ato të lëku rësuaj. Fiku i freskët përmban dhejrë në 80% ujë dhe 60% sheqerë natyror. Kështu që do bite konsumimit të fikut janë të shumë fishta, ashtu si dhe mënyra e konsumimit. Shia mbële e fikut për shtate në mënyrë të përkryer me shien e kripur si djath i deles ose i dhis, atëm mund të ashtoni në kompostet të ndryshme në gjendra edhe në përbërje të pulës. Nga fiku i freskët mund të bëni kompostore e qelë dhe pijen tuaj të preferuar. Fiqtja në frutan më të veçan më të preferuar të verës dhe kështu ofrojnë shumë përfitime. Gjenden shumë pak në trek, vetëm në fillim, gjithashtu mund të keni shumë përfitime. Fishtë janë në një burimi i fibrave dhe rekomandohen për të zhidhur shumë problemet të organizmit, duke filluar që nga kostipacioni dhe e mbipesha. Gjithsesi, pavarësisht të mirave që i dhuron organizmit, frutat të mbël të verës mund t'jen agresivë ndaj stomaku tuaj. Kjo ndodhë pikëri sepse përmbajnë shumë më fiber të cilat interpretojnë në, në mirë funksionin e organizmi, duke u shkaktuar njësit të rëndesës dhe dhimbjet të stomakut. Nëse ndjeni dhimbje stomaku pasi keni ngrënë në fish, mjafton të pini disa gota me ujë të ftohtë për ta qetësuar atë. Shkakton fryrje. Dhimbja e stomakut nuk është i vetëm i problem që shkakton konsumimi të e përdi fiqve. Kjo frut mund të shkaktu edhe njësër probleme është të sistemi tretë dhe si që në fryrje dhe barkut ose gazra. Mënyra më e mirë për të shpëtuar nga kjo problem është të konsumohi njësasje limituar e fiqve dhe i në dy ose tre në dinë. Gjithmonë mos harroni të pini shumë ujë të ftohtë në mënyrë që, që të qetësoni çdo efekt që ato mund të japin. Fiqët janë ndër frutat më të mirë për të trajtuar shumë probleme kronike të lëkurës. Kjo basi përmbaj në sasit të më antioksidantëve që vrenojnë në radikale të lira, për rjedhoj e mbaj në rinin dhe shëndetin e lëkurës për vite me ratë. Gjithësësi konsumimi të përdityre mund të bëj që lëkura ju ajtjen me ndjeshme, e sidomos në dajdidit dhe rezeve të dëmshme ultraviolc. Duke e bërë lëkurën të uaj më të ndjeshme dhe më delikatën dhe idilit, ajo du të kete tendencën të rrullet një lose dhe plaket më shpejt. prandaj nëse konsumoni shumë fiqë, kujdes unë të mbroni sa më shumë nga djeli lëkurën të uaj. Një ndër efektet më malura anësore të fiqëve janë në sistemi tretës. Kër pasi duke që në të pasur me kukrizat të vogla në brëndësit të tyre, janë të vështira për të tretur dhe larguar nga trupik. Këto fara mund tjene të dëmshme edhe për mëlqinë nëse konsumohen në sasimët të madhe. Konsumit e për tifiqve ka ndikime negative dhe në kocka ka përshka këtë okselateve që a në prezentet e të rriturit. Okselatet janë një dojë kripe reduktuar e kalqimi në trup duke do bësuar kështu dhe kockat. Fiqtë nuk rekomandohet të konsumohen nga persona që vuajnë nga sëmundje të kockat dhe si ostoj artritje dhe artriti. Gjithashtu fiqtë janë të dëmshëm për persona që vuajnë nga veshkat, grashtanzana dhe lehonat për shkak se disa minerale që përmbajnë të cilat mund të kthehen në një problem të organizmit. Megjithëse çdo organizëm reagon ndryshe ndaj ushqimeve të ndryshme, mundohuni të mos e deproni me sasinë e fiqëve që konsumoni këtë verë në mënyrë që të mos ndikoni negativisht në organizmin tuaj. Fiqë të kanë veti tretë se të shkëllqyëra për shkak të enzimave të cilat e ata e bëjnë të mundur asimilimi në ushqimeve dhe substancave si kalë hekuri, potasi, magnezi, vitamina A, B1, B2, B6 dhe vitamina C, ato konsiderohen në alati mirë për aparatin tretës. Si pas të dhënave, fishti janë anti-inflamator, ndihmojnë në rastin e entjeve dhe infeksyoneve. Fishtë të luftojnë inflamacionin e mushkërive dhe ato të rrugve urinare, e përredhojnë edhe kolitin dhe gastritin. Rër, gjithashtu, fishtë të rruajnë në shëndetin e syve, lëkurës, kockave dhe të dhëmbe, falë substancave ushqyese që kanë e përbërjet të tyre. Fiqte janë të këshidhueshën për ata që duan të bjerë nga pesha, pasi përmbajnë vetëm 27 kalori për 100 gram, por kjo nuk ju juvlen vetëm për fiqte thatë të cilat mund të kene 227 kalori në të njëjtën peshë. Konsumi i fiqve kryon një ndjesit një të ngopjes duke ndihmuar kështu ata që nuk duen të teprojnë me ushqimin. Fiqte zakonë shumë janë edhe në kombinim me qumshtin një element vital për organizmin. Gjithashtu ato janë të pasur me kalqëm dhe janë alternativa të shkëllqyëra për ata që ka në intolerancë nda qumshtit dhe kosit. Fiqë të largojnë në pa gjumësin, tripofani në fiqë ndihmo në shërimin e pa dhe që të gjumit, pasi përmbajta minerale vendikone dhe në sistemin tuaj nervori duke e përmirësuar ndje atë. të. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë të mos të zëvëndësoj në këshila nga mjeku juaj, ose ofru e i kujdesit të uaj shëndë dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake, ndërve në ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pasit atë gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like, dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj, në mënyrë që do informohen dhe miqtetu.